Policia kryeqytetit ka arrestuar Kristo Agalliun me akuzën e blerjes së votave për betejën elektorale të 14 majit, ndërkohë që me të njëjtën akuzë po hetohet në gjendje të lirë Agrënduro. Sipas policisë, operacioni është zhvilluar pasi në disa portale janë shfaqur pamje ku 52 vjeçari bisedon me koordinatorin e partisë së Liris në Kuçov, duke i premtuar vota në këmbim të një shpërblimi financiar. 100 mijë lekë dhe 5 vite knapë. Sipas bisedës, çmimi i votave ishte 15.000 lek, 5.000 prej të cilave do të përdoreshin për karburant. Por kryetari i Partisë së Lirisë, Ilir Meta, hodhi poshtë akuzat, duke bërë përgjegjës se Partinë Socialiste për realizimin e një skenari të tillë. Ky është një rast i qartë tashmë për shkak të verifikimeve të bëra nga shtabi kandidatit ton Kuçov. Kjo është një loje Bledi Çuçi, që është i deleguar në qarkun e Beratit, i cili është një skenusi edhe i lajmeve të tilla që s'kan asnjë lidhje me Partinë e Lirisë, që s'kan asnjë lidhje me shtabin e kandidatit ton. Sipas Metës, ambasadorët e faktorit ndërkombëtar janë qartë se është partia në pushtet, Partia Socialiste, e cila po shfrytëzon burimet shtetërore për të ndryshuar rezultatin e zgjedhjeve. Të gjithë diplomatët, të gjithë ndërkombëtarët e dinë se kush po përdor burimet shtetërore për të tjetërsuar vullnetin e qytetarëve shqiptar, kush po hedh asfalt elektoral në mënyrë të paligjshme nga një fabrikë e asfaltit elektoral që është pa leje në një zonë të gjelbër të Tiranës, siç është denoncuar. Kështu që janë vetëm inskenime të mjera të Bledi Çuçit, që ju e dini shumë mirë që është thjesht një zëvendës ministër apo një kapter i Edi Ramës edhe zbaton urdhrat qore të tij. Sipas Metës, pavarësisht përdorimit të skenarëve të tillë, opozita do të fitojë në betejën e së dielës.